Më duket e dorëzuar. Po s'ka çfarë bën pastaj është karta fundit. E ka tentuar me mua më por tani ma po hajde. Ore, përveç asaj, se që ti the e kanë e kanë natyrë dhe unë jam shumë dakord, se tentoj me të gjithë. Por, unë e shoh edhe emocionalisht. Po ka ra, ajo se ka ikë nga këtu, është. Ajo këtu, ajo me mua ndjente lart, o vlla. Edhe edhe ashtu siç ishte. Që si shifsha ata kur este më me apo. Ju duke vite se që të mendimet e tua i kam bërë unë. Kush janë ato e thosha unë? Prit se ta them më vonë. Pa e ke, thua. Kur e thosha unë e këtë kisha. Do më thënë, që është shumë e varur. Tani, ajo është bë palë me një personazh që ajo e di shumë mirë, që s'ka asnjë lloj vlere jashtë. Se prandaj u bë palë me mua. Se e di se çfarë potence kisha jashtë. Tani, aty është e dëshpëruar ajo, jam dakord. Po në dëshpërimin e saj, ajo mund të bëj dhe hapa ekstrem vetëm për të qenë këtu. E kupton? Kjo po them. Po s'po e bën. Hm? S'po e bën. Po prit të duroj. A nesër. Jo më, jo më mas jave. Po, ore, unë mendoj që e kanë marrë mesazhin gjithë që ka shtunën, sepse bën më vetë kot me di. Jo, jo, jam dakord. Po Lorna të shtunën nuk del. Dhe ka një situatë. Jo, nuk del të shtunën. Bravo. Dhe ka një situatë të hapur. Po ikën këto, që i ka rrotull, nga dëshpërimi do tentoj të bëj hapa po them dhe një herë që janë ekstrem. E kupton çfarë po them? Lidhje me dhe aty do godisë dhe më fort. Se thonë, të e kuptojnë o vlla. Pra, ato do binë vetë në e, llumin që e gatun. Sepse ai personazhi që bën polin e të fortit, o vlla është në llum. Në argumentet që, që, që ecën. Dhe ai shkon dhe më poshtë në momentin që e sheh publiku. Se thotë, o vlla, ço ky më. Atëre.